Ne zhvilluam një seancë dëgjimore në Komisionin e Jashtëm në lidhje me situatën e rëndë në Maqedoni, për të informuar. Është shumë e qartë që kriza në Maqedoni nuk ka shkaqe etnike, është një krizë e krijuar nga zbatimi i putinizmit, një sistem autoritar që po zbatohet nga qeveria aktuale, kryeministri, i cili po kontrollon institucionet e pavarura, median, godet opozitën dhe po zbaton pra modelin e Putinit në Maqedoni. Një shqetësim i ngritur nga sekretari amerikan i shtetit dhe zyrtar të tjerë të lartë perëndimor për këtë rrezik të dobësimit të demokracisë në Europën Lindore dhe në Ballkan. Por siç duket dhe nga ngjarjet e fundit, zbardhja e përgjimeve dhe kërkesa e Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe e partnerëve tjerë europian për të hetuar mbi çështjet që ngrenin këto përgjime, tregon qartë që perëndim është i vendosur për të mos lejuar shkarjen e Maqedonisë dhe vendeve tjera në të cilat ka investuar për 24 vite drejt putinizmit, drejt një modeli që dobëson demokracinë dhe i devijon këto vende nga integrimi euroatlantik.